Në pozitën e playmakerit, këtë javë kemi Fari Brecën i cili luajti shumë mirë në të dy takimet finale, duke realizuar mesatare prej 13 pikve, 4 kërcimeve, 4 asistimeve dhe 2 topave të vjedhur, kurse posaçërisht duhet veçuar efikasitetin e tij nga distanca për 3 pikë, prej nga shënoi 7-3 nga 10 tentime, duke luajtur me mesatare prej 70%. Fariu kishte edhe efikasitet të shkëlqyeshëm nga via gjuajtjeve të lira prej 83%, apo shënoi 5 herë nga 6 tentime. Në pozitën e fundorit realizues këtë javë përsëri eksplodoi Gazvend Aslani, lojtari i cili me lojën fantastike në duelin e të dielës mbrëmë është më i merituari që Trepça vazhdon aventurën e si vetme në serinë finale të play-offit. Gazmendi realizoi mesatare prej 13 pikëve, 4 kërcimeve, 2 topave të vjedhur dhe 1 blokade. Në ndeshjen e parë ai nuk luajti shumë dhe nuk realizoi asnjë pikë, mirë po në duelin e dytë eksplodoi dhe shënoi 26 pikë prej cilave 5 treshe nga 7 tentime. Po aq, sa ka shënuar nga pozitat për 2 pikë, ndërsa nga gjuajtjet e lira ishte 100% i saktë. Veç 26 pikëve, Meshka ishte lojtari me efikasi i spektaklit të së dielës mbrëma në Prishtinë. Ai shtoi 4 kërcime, 2 asistime dhe 3 topa të vjedhur. Aslani ishte definitivisht shpëtimtari i skuadrës Mitrovica së këtij javë. Në pozitën e alofundorit sonte na vjen sërish kusht tjetër vetëse Edmond Azemi. Kapiteni i Prishtinës nuk po e lëshon frontin asnjësi dhe tash e një dekadë vazhdon të jetë lojtari me formën më konstante që basketbolli kosovar e ka parë ndonjëherë. Në dy ndeshjet e fundit finale ai luajti me mesatare prej 70 presje 5 pikëve, 9 kërcimeve, 3 asistimeve, 2 topave të vjedhur dhe para si gjithash u dallua me një efikasitet të hatashëm nga via gjuajtjeve të lira. Nga 16 tentime ai shënoi 15 herë apo shprehur në përqindje 94%, që është fenomenale. Për më tepër, ai në ndeshjen e fundit shënoi double-double, 16 pikë e 10 kërcime, me shka ishte lojtari më i vlefshëm Prishtinas në këtë duel. Në pozitën alo qendrës këtë javë hynë Fikret Angjiqi, cili jo si zakonisht luajti jashtë trapezit dhe më tepër në pozitën e postit të ult, me shka i pati një kontribut të shkëlqyeshëm në të dy duelet. Duhet veçuar posaçërisht daljet e tij jashtë vijës 6.25 metra, prej nga qëlloj 5 treshe në dy takime, kurse në mbrojtje ai përsëri u shëndrua në mur të pakalueshëm dhe arsetoi epitetin e bllokuesit më të mirë të elitës së basketbollit kosovar. Ai në të dy duelet shpërndau 6 blokada apo nga 3 blokada në secilin takim. Me mesatare prej 16 pikëve, 5 kërcimeve, 2 asistimeve, 2 topave të vjedhur dhe 3 blokadave, Hangjishi bëri me dije se kriza e tij momentale javën e shkuar i takon të kaluarës. Dhe shpallën e peshës më të mirë në asist po e përmbylli me qendrën e Sigal Prishtinës Gaston Esengwe, i cili nga loja në lojë po e ngrit formën e tij. Në ndeshjet e fundit ai shënoi 34.17 kërcime, asistoi 2 herë dhe bëri 4 blokada. Është interesant të thuhet se Esengwe shënoi saktësisht nga 17 pikë në secilën ndeshje, ndërsa mesatarja e kërcimeve të tij ishte 8.5 për ndeshje. Duke shfaq lojra konstant të mira, ai pushton siguri në qendër të trapezit, por mungesa e ndihmës nga shokët në ndeshjen e fundit i mungoi. Megjithatë, Esengwe ishte forca më dominuese në qendër të trapezit te javë. Në bazë të performanseve të lojtarëve të peshës së parë, besoj se e patë edhe ju vetë se sa vështirë ishte të përzgjedhim lojtarin më të mirë të kësaj jave në asist, sepse të gjithë ishim pothuaja të niveluar. Megjithatë, në fund vendosëm që edhe këtë javë të kemi dy bashk MVP, Edo Azemi dhe Gazmend Aslani, Edmondi për faktin se pati mesatare fantastike për 17 presje 5 pikëve, 9 kërcimeve, 3 asistimeve dhe 2 topave të vjedhur, kurse Aslani për shkak të lojës fenomenale që është faqin në duelin e fundit, ku realizoi 26 pikë, 4 kërcime, 2 asistime dhe vodhi 3 topa, duke realizuar 5 treshe nga 7 tentime. Pra, MVP të kësaj jave në asist janë Edo dhe Gazi.
away now. Give it away, give it away, give it away now. Just give it away, nigga. Yeah, here we go now. Tell me what you really wanna do. Come here, man. Talk to a nigga, talk to me. You look like you can really give it to a nigga. But the way you're talking, the way you try to walk for me, the way you really try to put it on the guard. Doing it like I never did before for me. The way you break your back and I break your neck, and the way you try to put it on the floor for me. Come on, come on, come on. Oh yeah, tell me where my niggas is at. Okay. Let me bless y'all niggas one time when I'm out there, time when I hit you with that. That bomb shit. Y'all niggas don't all day we be making it drop. Y'all niggas don't every time we come through this motherfucker, we be always taking a rock. So let me build this bitch. Y'all niggas know when we come, we be making it flop. The way we making it hot. Pas përmbledhjes së DTO-s